Se tri curti curti di dot ti curati sta ro, se dona pre inside e gazi ti si lung tusa. Zë tri kurti, kur të djetë protesta rodës? Protesta rodës, si që është paralajmëruar me 17 shkurt, dhe të jetë për të shtunën e 27 shkurtit, edhe më pastaj, aje dhe të jetë praktikisht proteste vazhdueshme. Nuk do të kemi protestat asë një herë në muaj, asë një herë në javë, por shumë më shpesh. Deri sa ta ljargojmë, deri sa ta detyrojmë të tërhiqet kjo qeveri, kjo regjim Mustafa Thaçi, të cilët janë shumë të butë me Serbinë, me Malnezi, e janë shumë të egrë me popullin e Kosovës. A me ndërni që protestat mund t'jenë të efektshme në këtë drejtim? Deri më tash, protestat kanë dhënë shumë rezultate. Adresimi i presidentes në gjykatën kushtetuese për çështjen e Zajetnicës nuk do të ndodhte pa protestat tona, dhe unë jam i bindur që edhe aktgjykimi i gjykatës kushtetuese nuk do të ishte i tillë farishte pa protestat tona. Kur nuk ka qenë panik më të madhë të regjim, edhe unë jam i bindur që ai i ka javët në mos edhe ditë të nëmruarë. Se po e qua një regjim? Sepse po e shohim që po përdor taktikat shtetit policor e metoda fashiste, duke i arrestuar aktivistët që deputetet tanë ose në orët e vonat të natës ose në orët e hershmet mëngjezit. Ne i kemi 11 përgosur politik, aktivist e deputet, e dini që edhe sekretarin organizativ, edhe zëdhërësin e vendosjes, njëkosisht edhe kryetarin e grupit ton parlamentar i kemi në burg, ndërka që përveç kësaj edhe sot i kemi së paku 6 deputet të tjerë të arrestuar. Kjo do të thotë që numri i të përgosur politik ka mrirë në 17 në ditën e sotme, mirë po pas datës 27 shkurt gjithçka do të ndryshoj, sepse në skenën politike kosovare kthehet burimi i suverenitetit popullit Kosovës. Praktikisht Mustafa Thaçi po dëshirojnë të na thonë, more ju edhe nëse i keni 1.5 milion qytetarë me vete, ne i kemi 8.000 polic, edhe nuk çojmë kokën për asgjë. Këta njerëz nuk morën vesh për shkak se ka bëjmë marrëveshje me Serbinë. Ama me qenë se kanë lidur fatur e tyre me Zajetnicën, nuk përpëndojnë si Zajetnicën. Unë ju falenderoj.